çfarë të them, çfarë të flasim, jam shumë të shokuar, të tremur. Ka ndodhur dy ngjarje rradh pas rradhi. Në fund të muajit korrik djali zogjat me gjithë dy fëmijët. U tremur ajo sa morën veti nga ata, mrem tragjedia tjetër. Dy të vdekur, një plagos. Çfarë ndodhi mbrëm? Mrem erdhi një makinë me shpejtësi, isha këtu në oborrin e shtëpisë time. Sa dola, ai mori një rrotullim, kështu i mori të dy zvarr, një evër viti në mur. Dy i mori kështu nëpër makinë, shoku prap, sa të shigonja. Dola mshtolla njërin. U mshtoll gjithë fshati pas ai morën. I futën nëpër makinë, apo ata s'kishin me asnjë fash shpresë. Sa të shikoj atë aksidentin, qëndroi apo largua? Qëndroi, qëndroi, aty isha edhe vetë, qëndroi, për qëndroi, qëndroi dhe ai u hutuati, çfarë do bënte me? Iku ajo be. Qëndroi, në moment qëndroi. Pastaj se nga iku nuk pash gjëmë se u mora atë të plagosrin e mbajta si vëllain në prerë. Sa të tim lidhja kokëna, truta. E mbyti gjaku. Kaq pastaj më rat fik vet nuk pash gjëmë. Ishte shumë e madhe. Zhurmë e madhe, shumë fare. Shumë tronditse para shtëpis. Nuk e di, kemi fëmijë të vegjël, po rrim me frikë, me yllur. Kemi frikë të nisni në për shkolla. Kemi frikë të lëmë vend të marrin dy gjëra nëpër dyqane. Nuk e di çfarë të them, nuk jam shumë me tremur. Më ka ndodhur dy herë para shtëpisë. Çfarë ndodh? Lëvizin shoferët me shpejtësi? Shumë kanë, gjikur është bërë xhadeja, shumë nga të thuash nga gjithë rrethet beratë, fier, gjitha këtu kalojnë. Kemi një apel. Çfarë të them? Të vë ndonjë kështu. Ndonjë litar, ndonjë frenim kështu nëpër rrugat, po rri me frikë, nxjerrin fëmijët. Me të shpesit madhe.